Edhe në Sarandë qytetarët vazhdojnë t'i qëndrojnë besnik radios, duke e konsideruar atë një zë të besueshëm dhe të afërt me jetën e përditshme të komunitetit. Ata thonë se edhe në epokën digjitale radioja mbetet burimi informacioni i shpejtë dhe i drejtpërdrejtë, që i lidh me ngjarjet lokale dhe njoftimet e rëndësishme. Në të përditshmen tonë shohim jo pak njerëz që kanë mbetur besnik të dëgjimit të radios, pavarësisht televizionit dhe telefonit të teknologjisë smart. Atje ku ushtrohet profesioni i krehjes dhe gërshërës, atje ku udhëton me taksi apo kur guidon makinën tënde, zgjedhje më e shpeshtë dhe më praktike është informimi dhe dëgjimi përmes radios. Petrit Dalanaj flet me më shumë emocion për 13 shkurtin si Dita Botërore e Radios, sepse ai e ka të lidhur fëmijërinë me të, por ka edhe një shkollim për teknikë radioja. Radion e kemi njohur që fëmijë, që të vegjël, sepse ishte një nga të vetmet komunikim me botën, që kishim me muzikën, me këngët, me programe të ndryshme, që të vegjël. Por unë jam shkolluar në fushën e radios, në shkollën e mesme kam mbaruar për radio. Radion e kemi pas shok jete, në familje, në punë, në për ambiente të ndryshme. E teknologjia ecën, sot kanë arrit, ne kemi telefonin që është edhe radio dhe televizor dhe komunikues dhe në të gjitha. Por megjithatë radio mbetet me rolin e saj. Arqile Leka thotë se teknologjia ecën, por radio mbetet. Udhëtimi im me radion ka vazhduar gjithmonë, e kam dëgjuar me vëmendje për të gjitha, domethënë për kulturën, për arsimin, për shëndetësinë, për bujqësinë, për tregtinë, domethënë për çdo gjë që fliste e kam dëgjuar. Radioja për mua ka qenë një gjë shumë e mirë sepse dëgjojim lajme pavarësisht na pëlqenin nuk na pëlqenin, po për atë kohë ishte e vetmja radio që dëgjojim se dhe televizori erdhi vonë, ndërsa me ardhjen e televizionit zakonisht jo unë pothuajse gjithë popullata rrallë dëgjon radion, sepse shikojmë stacione të ndryshme të televizionit. Për taksistin Arben Lipe radio është një shoqërues e udhëtimeve të tij dhe gjithë të njerëzve të këtij profesioni. Ne jemi të dashuruar me radion, domethënë me aspektin e punës që kemi ne si taksista, ne jemi tërë ditën në udhëtim në këto dhe shpesh marrim informacion nga radioa se ne vonë darkën mblidhemi në shtëpi dhe nuk para shikojmë televizor, tërë ditën jemi në makinë dhe zakonisht marrim informacione, gjëra, dëgjojmë se jemi në udhëtim. Për forcën e zakonit, por edhe se radio ka mbetur një dashuri, Petriti thotë se në subjektin ku prej vitesh tregton pajisje elektronike e elektrike, ditën e mbush me tinguj dhe me emocione radioje. Ajo që më kujtohet dhe që nuk e harroj, kur isha jashtë, emigrant, çohesha që në 5 të mëngjesit të dëgjoja pak atë emisionin e mëngjesit, atë këngë popullore të Radio Tirana, të Radio Tiranës, që sikur më jepnin një energji dhe ma zbukurojnë ditën kaq shumë, por ajo vala më vinte me ndërprerje dhe e ngjisja veshin tek radioja vetëm të ndjeja sado pak atë kënaqësinë e zërit të radios. Në Sarandë radio vazhdon të ketë besnikët e vet, për shkak të profesionit që bëjnë, por edhe pse radio u është bërë mjet informimi dhe dashurie për muzikën.